إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Falënderimi takon Allahut subhanahu wa taala, prej tij ndihmë kërkojmë dhe vetëm tek ai mbështetemi, dhe vetëm prej Allahut azza wa xal falje për gabimet tona kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu askush nuk ka mundësi të devijojë, dhe atë që lën Allahu azza wa xal në devijim në humbje askush nuk ka mundësi ta udhëzojë. Salate selamet për shëndetet tona më të përzemërta qofshin pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familje ti të ndashme, bi shokët e ti bestik dhe mbarë besimtarëve të cilë të pasojnë rrugën e pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe në ditën e gjykimit. Të nderuar vlezër besimtar, hytbi asodit ka të bëj me shfrytëzimin e mundësive. Janë disa mundësi, disa raste që jipën njëri u gjatë jetës e ti dhe ai me domos duhet ti shfrytëzoj ato mundësi. Ato raste, sepse janë po flasim për mundësit dhe për rastet e udhëzimit e mëshirës e Allahut subhanahu wa taala. Kjo vlen po ashtu edhe për çështjet e biznesit dhe tregtisë dhe fitimit, por hytben jemi duke ja dediku për fitimin dhe udhëzimin në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Ka ndodh një rast në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, derisa ishte në Mekke, akoma nuk ishin të udhëzuar populli Mekas. Ishte në fillim të islamit. Ishte koha e haxhit, ku arabët tregtonin, bënin tregti, njëri prej tyre, akoma pa e pranuar islamin Abbasi, axha i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me një tregtar tjetër Esh'ath ibn Qais. Kanë fitu gjatë haxhit dhe dikun në Mina, tash po e ndajnë pasurinë, janë duke llogarit. Sa ke fitu ti, sa kam fitu unë, e kështu me radhë edhe po e ndajnë pasurinë. Aty pran ka qenë tenda e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pran tyre, po del pejgamberi a.s., po merë tekbir Allahu Ekber dhe po lidhët në namaz. Ky njeri po e pyet Abbasin, dhe të kush është ky? Dhe qka është duke bërë ky njeri? Dhe të ky është djali vllau tim, nipi im. Është duke falë namaz. Dhe pretendon që është pejgamber dhe se do të çliroj Bizantin, Bizantët edhe Persianët. Pra do të posedoj pasurin e mbretit të Bizantëve dhe mbretit të Persianëve. Pak më vonë, del një djalosh i ri dhe pas ti lidhet Allahu Akbar. Dhe ky e shef thot, po ky kush është tani? Thot, ky është djali vllaut tim, tjetrit. Thot, është Aliu. Pak më vonë, del një grua dhe lidhet pas tyre Allahu Akbar. Po kjo kush është? Thot, kjo është Hatijja, gruja e Muhammedit. Edhe i thot Abasi, nëse don, po bisedoj me te, kontakto. Ja, ja, s'kam nevoj. Po vazhdojmë na biznesin që e kemi. Punën që e kemi. Dhe se nderum, pas 20 viteve, ky njeri vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë me pranu islamin. Pas 20 viteve. Vjen duke qajt te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e deklaron shahadetin e shahadu en la ilaha illallah wa anna muhammeden rasulullah dhe shtrihet në tokë dhe qan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, o Esh'ath, ngritu, mos qaj, sepse islami i falë mëkatet e kaluara, e di o i dërguar e Allahut e di.
por kam pas mundësi para 20 viteve të jem unë i pesti i cili e pranoj islamin. Sepse ishte atëre pejgamberi selam, Hatixha, Aliu, ishte Ebu Bekri i katërti dhe ky i pesti. E kisha mundësin që para 20 viteve të pranoja islamin, por më ndaloj mendje madhësia edhe pasuria pas dynjas. I iku ajo mundësi e artë. Po ta kishte shfrytzu rastin kur i tha Abasi, nëse don bisedo me te, flas me pejgamberin sa më kontakto. Ka mundësi e kishte pranuar islamin? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam padyshim e kishte shfrytëzuar rastin për taftuar atë në islam. Dhe kjo është më rëndësi o vëllezër të dashur. Edhe ti nëse je i udhëzuar për të ka ardhur mundësia që dikë taftosh, ta shpëtosh nga zjarri i xhenemit, mos prito, sepse do shpërblesh me shpërblim shumë të madh tek Allahu azza wa jall, ftoje në namaz, ftoje në islam, ftoje në udhëzim. Ftoje nëse e din që është duke u marrë me pun të gabuara, me pun të ndaluara, ftoje që të largohet prej atyre veprave të këqia. Shfrytëzoje rastin, sepse ti do të fitosh, ti do shpërblehesh. Dhe zëmë derum, thot Imam Ibn al-Qayyim al-Jauziye, nëse ndodh një moment që ti e ndjen zemrën e butë në ato raste, të zbutët zemra, dhe të loton syri, dhe të shpejto që të falësh namaz, fali një dy rekate namaz, dhe lutë Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse ky moment të regon që je shumë afer dhe pran Allahu dhe mëshirës Allahu të azzavajal, dhe pranohen lutjet. Pra shfrytëzoje rastin, shfrytëzoje mundësin. Vindo qaste ku besimtari, duke përmend Allahun, i zbutët zemra, duke lexuar Kur'an, apo duke dëgjuar Kur'an, apo duke dëgjuar ndonjë ligjërat, i vjen ajo koha që i zbutet zemra dhe i loton syri, duhet me shpejtu me marr abdes dhe me fal një dy rekate namaz, sepse lutjet i ketë të pranuara tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Shfrytëzoje mundësinë. Andaj e dini edhe atë hadithin e njohur të pejgamberit alayhis salam, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shfrytëzoje i pesë para se të vinë pesë të tjerat, me shfrytëzu jetën e pasurinë, rininë, shëndetin e kështu me radhë. Para se të vinë ato që i kundërshtojnë këto. Para se të vi varfëria, para se të vi pleshëria, para se të vi sëmundja, para se të vi vdekja. Andaj vëllezër, këto janë mundësi të arta. Dhe Allahu subhanahu wa taala i ndan njerëzit në tre grupa ato të cilët i shfrytëzojnë këto mundësi. Thotë Allahu Azza wa Jall, ne u atrashëgum librin, pasi që i shkatroj dhe u shkatruan ata popuj me mëkate dhe me devijime para islamit. Thotë ne u atrashëguam këtë libër Kur'anin, atinve robëve që i kemi zgjedhur. Pa ti si musliman që je pasuës i Kur'anit, ti je i zgjedhur prej Allahut Azza wa Jall. Dhe duesh me falenderu Allahu subhanu wa ta'ala për këtë mirësi që të ka zgjedhë Allahu Azza wa Jall dhe kujdes që mos t'ja kthe shpinën mëshirës e Allahu Azza wa Jall dhe zgjedhje se Allahu subhanu wa ta'ala se Allahu t'ka zgjedhë ty po tonë me shpëtu dhe me të fut në gjennet. Por këta ndahën e tre grupe. Thëtë Allahu në vazhdim e ka prej tyre, prej robëve tonë të zgjedhur që janë dëmtuës të vetë vetës së tyre. E dëmtojnë vetën me mëkate, me harame. Po është në finë Allahut Azza wa Jall, është i udhëzuar, falë namaz, agjeron, jep edhe zeqate sadaka, por e dëmtojnë vetën. Me qka e dëmtojnë vetën? Me mëkate, me harame. është i rizikuar që të futet në zjarë të gjenimin apo të devijoj. E ka prej robëve tonë, të cilët janë në mes, i kryen obligimet dhe ndalohen prej harameve dhe ka prej tyre që janë shpejtues dhe garues në punë të hajrit. E këta do t'jenë të shpëtuar ku Allahu Azza wa Jall në jetin tjetër thot dhe shpejtoni në falën e Allahu Subhanahu wa Ta'ala apo në jetin tjetër shpejtoni garoni
garoni në punë të hajrit, në punë të mira. Njeriu duhet me garu në punë të mira, sikur se që garoi Omeri radiallahu anhu, shpesh garonte me Abu Bekrin radiallahu anhu. Thot Omeri, thot na fliti një ditë pejgamberi alayhis salam për çështën e sadakas, çështën e dhënjes dhe vlerën e madhe të shpërblimit tek Allahu azza wa xal. Dhe thot pasurinë që e kisha, gjysën e pasurisë e mora dhe shpejtova shkova te pejgamberi alayhis salam që t'i jap. Kur e pash Abu Bekrin, erdh pas meje. Më pyeti pejgamberi sa më çka i dha e familjes, thash i lash edhe dërguar Allahut gjysën e pasurisë, gjysën ta dorëzova ty për çështjet e fesë. Dhe kur erdhi Abu Bekri, ai tha, e pyeti pejgamberi sa më çka i la familjes, dhe ja lash familjes vetëm Allahun edhe të dërguarin alayhis salam. Pra asgjë prej pasurisë së dynjas. Ja ka lënë çështjen e familjes emanet Allahut azza wa xal. Thot, nga ai moment jam vërtetuar që unë nuk mundem më garu me Abu Bekrin për punë të hajrit. Pra këta ishin shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që mundsinë e shfrytëzonin. Sepse ndoshta një herë të vjen ajo mundsi, ndoshta një herë i paraqitet mëshira Allahu subhanahu wa taala besimtarit. Andaj besimtari duhet me shfrytzu këtë mundësi. Nafton Allahu subhanahu wa taala në shumë ajete, dhe njërën për ajeteve thot Allahu azza wa jall se besimtarët kënaqen me mirësitë e Allahu subhanahu wa taala dhe me këto mirësi thot Allahu azza wa jall dhe me mëshirën e Allahut azza wa jall kënaqen dhe gëzohuni. Gëzohu kur të hapë Allahu azza wa jall rrugën e udhëzimit. Dhe zëndërum, në kohën që jemi duke jetuar, është mundësi e artë që njeriu të udhëzohet dhe të kapët për fejnë Allahut azza wa jall. Me gjitha ato problemet që po i atakohen besimtarëve kudo, që, kudo në përbot, por mundësia është e madhe që në këto raste të vështira, dhe në kohët e vështërsive që njëri të shfrytëzoj rasin dhe të kthehet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. A dini pse? Sepse Allahu azza wa jalla thot në Kur'an, ju gjibu l-muttarra idha dha'a. Allahu i përgjigjet robit ti i cili është në vështërsi, kur aj e lutë Allahu subhanahu wa ta'ala. Qoftë si individ, qoftë si shoqëri, kur jemi në vështërsi, të ngritim duart tek Allahu subhanahu wa taala. Ta lusim Allahun azza wa jall se Allahu subhanahu wa taala i përgjigjet besimtarëve. Elhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa tammu taslim ala nabina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Falenderojm Allahun azza wa jall, salatet dhe selamet ja dërgojm pejgamberit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Të ndërruar vlezër besimtar, Allahu azza wa jall nafton në Kur'an dhe thot, shpejtoni në mëshirën në falin e Allahu subhanahu wa ta'ala, shpejtoni në gjennetin e Allahu azza wa jall. Nafton Allahu subhanahu wa ta'ala që të shfrytëzojmë këto mundësi, të afrohemi tek Allahu azza wa jall. Thotë Allahu me një hadith kutsi, kush afrohet tek unë, një pëllëmb i afrohem, një parakrah, një kuti. Kush vjen tek unë duke ecur, unë afrohem tek ai duke shpejtuar. Thotë një dietar i famshëm Ibn Tejmije, thotë është një kopsht i xhenetit në dynja. Kush nuk futet në këtë kopsht, të dynjas nuk do të futet në xhenetin Allahut azza wa xal. A e dini se cilat janë ato kopshte të gjennetit në dynja? Janë kopshtet e imanit që njeriu e ndin atë kënaqësin e besimit. E kjo kënaqësi e besimit ndjehet gjatë faljes së namazit, ndjehet gjatë leximit të Kuranit, ndjehet gjatë lutjes tek Allahu subhanahu wa taala, ndjehet gjatë përmendjes së Allahut subhanahu wa taala gjatë ditës,
duke thënë Allahu Akbar, apo Elhamdulillah, apo Subhanallah, apo Estaghfirullah, apo Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, ku çdo njeri duhet të qëndroj me vetveten e ti, dhe ta kujtoj Allahun Subhanu wa ta'ala me ndonjë vepër, me ndonjë adhurim, me ndonjë përmendje të Allahu Subhanu wa ta'ala, me dëgjimin e Kur'anit që ti ndjej këto momente të imanit, edhe të kapet për ligjet e Allahut Azza wa Jall, për urdhnat e Allahut Subhanu wa ta'ala, të largohet prej momenteve ku kanoset me haramet, me ndalesat e Allahut Azza wa Jall, se i ndihen. Kur ta lën një punë të ndaluar për hir të Allahut Azza wa Jall, në atë moment e ndihen kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall, edhe nëse është kundër interesit të ti. E lusim Allahun Azza wa Jall të na udhëzojë në rrugën e drejtë, të na falë mëkatet. E lusim Allahun Azza wa Jall të ndihmojë muslimanëve kudo që të jenë për botë. E lusim Allahun Azza wa Jall, duke mos i haruar muslimanët në Gaza, në Palestinë, në Liban, në çdo vend të botës, që Allahu Azza wa Jall t'i ruaj ata, t'i mbroj nga zullumi i zullumqarve, t'i shpëtoj ata. E lusim Allahun Subhanu wa Ta'ala t'a ndihmoj neve dhe t'na udhëzoj neve dhe përmes neve t'i udhëzoj dhe të tjerët. E lusim Allahun Azza wa Jall çdo të keqe t'a largoj prej mesit ton, prej popullit ton. E lusim Allahun Azza wa Jall t'na ruaj neve dhe muslimanët në përbot dhe popullin ton ka çdo e keqe. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salah, inna salatatan hal fahsha wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun.